Katër pjesëmarrës në sulmet e kuvendit më 27 prill do të kalojnë 8 ditë në paraburgim, pasi gjykata penale në Shkup vendosi ta pranojë propozimin e prokurorisë publike themelore për privimin e tyre nga liria. Njërit prej 7 personave që unxoron para gjyqit i është shqiptuar mas e paraburgimit shtëpiak, ndërsa dy të tjerëve mas kujdesi njoftuan nga gjykata themelore Shkupi 1. Për të dyshuarin e 8, i cili u arrestua sot, gjykata akoma nuk ka marrë vendim. Propozimi ka të bëjë me veprën penale pjesëmarrje në turmë dhe pengim të personit zyrtar për kryerjen e detyrës zyrtare, për të cilin parashikohet dënim me burg nga 1 deri në 5 vite. Duke pasur parasysh se bëhet fjalë për procedurë të shkurtuar, në këtë procedurë paraprake paraburgimi mund të zgjasë më së shumti 8 ditë. Nga prokuroria publike nuk tregojnë se a janë të kapshëm për policinë edhe 7 të dyshuarit tjerë apo për të do të lëshohet vetë arrest. Gatje vetëm informojnë se prokurorët kompetent kanë dhënë udhëzime me urdhra se si duhet vepruar Ministria e Punëve të Brendshme. Nën kryetari i LSDM-s Damian Manchevski dje në konferencë për shtypi zbuloi emrat e një pjese të protestuesve të cilës si shton nga LSDM kanë ushtruar dhunë fizike ndaj deputetëve në kuvend. Nga prokuroria e Shkupit nuk deshën të tregojnë se është kërkuar të merren masa kundër tyre. Por nëse krahason inicialet e publikuara nga Ministria e Brendshme me inicialet e njerëzve që i publikoi LSDM, bëhet se inicialet e 4 personave janë identike. Istragata mora da bide javna i transparentna. Hetimi duhet të jetë publik dhe transparent. Presim informacione zyrtare dhe në kohë nga ana e institucioneve zyrtare, nga prokuroria publike, nga Ministria e Brendshme dhe nga institucionet e tjera të përfshira. Dëshirojmë të shohim rezultatet e tyre zyrtare nga hetimi edhe atë që do ta publikojnë zyrtarisht. Identiteti i secilit dhe veprat e tyre të rënda penale mund të vërtetohen lehtë. Për këtë flasin edhe këto, por edhe më shumë incizimet të tjera që dal nga dal, dalin në publik dhe ne do t'i zbardhim ato. Të 15 persona dyshohen për kryerjen e dy veprave penale, pjesëmarrje në turmë në pengim të personit zyrtar për kryerjen e detyre zyrtare dhe pjesëmarrje në turmë që do të kryej vepër penale.